meri tim për të heqin e të hollave, shëndetit dhe dashurisë. Komodohuni rehatshëm dhe mbyllni sytë. Nëse momentalisht nuk keni atë çfarë në jetë dëshironi, tani është koha të ndryshoni. Për fillim, jini mirënjohës për momentin ku gjindeni tani. Sepse aty ku gjindeni tani, është vendi më i mirë për juve. Me këtë meditim, do të kuptoni më mirë ligjin e tërheqjes dhe do ngrisni vibrimin tuaj. Fokusohuni në frymarrje që është shumë e rëndësishme që të lidheni me burimin e vetë. Merrni frymë thellë. Sa më të relaksuar që jeni, më shumë do të përputheni me atë çfarë doni dhe ligji i tërheqjes do t'u sjellë në jetën tuaj. Sa më të relaksuar që jeni, do të fokusoni më shumë në fjalët në këtë meditim. Qovë se këtë meditim e bëni çdo ditë, fokusi do të jetë më shumë në atë çfarë doni, se sa në atë çfarë nuk doni. Merrni frymë thellë. Fillon udhëtimi juaj. Në qovë se endi nuk ju vinë atë çfarë ju dëshironi, atëherë në ju ekzistojnë blokime. Blokime që keni nga bindjet, besime tuaja. Ky meditim dhe t'ju ndihmoj t'i ndryshoni. Duke ndryshuar mendimet, ndryshoni vibrimin dhe ashtu realitetin tuaj. Krijoni me fokus dhe në ata që jeni të fokusuar do të tërheqni. Duke fokusuar në shëndet, dashuri, lumturi, të holla, ato do të tërheqni në jetë. Merrni frymë thellë. Shumë njerëz dëshirojnë të holla, dashuri, shëndet, por janë të fokusuar që ato nuk i kanë dhe vibrojnë mungesën e tyre. Duke bërë këtë meditim, ju do të vibroni si kurse ato gjitha i keni. Dhe fokusi juaj nga mungesa do të shkoj në bollek. Merrni frymë thellë. Këtë moment, jini mirënjohës për jetën që jeni duke jetuar. Për bekimet që keni.
dikush lutet çdo ditë për ata që keni ju. Mirënjohja është lutja më e fuqishme. Mirënjohje për ato që ende si keni. Jini mirënjohës për të hollat që do ju vinë, për shëndetin e trupit, për dashurinë. Jini mirënjohës për atë çka dëshironi, edhe nëse ende nuk është tek ju. Jini mirënjohës sepse jeni aq të dashur sa që ju vinë. Vibrimi juaj duhet të jetë në pajtim të njëjtë me atë që dëshironi. Dhe ato tani i lejoni të vinë. Sot është një ditë e re. Sot është ditë e veçantë sikur se ju. Jeta para jush është përplot me mundësi. Thuani vetës, sot do të jetë ditë e mrekullueshme. Nesër do të jetë ditë e mrekullueshme. Nga ky moment fillon jeta juaj e re. Kënaqeni, ndjeni kënaqësi. Që të ndryshoni vibrimin, para mendoni këtë moment se keni shumë të holla. Si do ndjeni me shumë të holla? Si është ndjenja të keni të holla pa fund? Si do të ishte ndjenja asnjëherë më mos të bëni merak për të holla? Si do të ishte ndjenja që mund të ja plotësoni vetes gjitha ato që dëshironi? Si do të ishte ndjenja të ju ndihmoni të tjerëve? Paramendoni tani që njerëzit që doni nuk e dinë se ti ke fituar një sumë të madhe të hollash, dhe i thërret në tavolinë që t'ju tregoni që jeni të pasur, keni shumë të holla. Ata nuk e dinë se edhe jeta atyre do të ndryshoj. Ata nuk e dinë që pasurin tuaj do të ndani me ta. Tani, paramendoni momentin kur ju tregon sa do t'ju dhuroni dhe sa ata mes do të merakosen për të holla. Dhe shikoja fytyrën e lumtur dhe emocionet tua. Sa më shumë prekni emocionin, do të jetë vibrimi më i lartë. Sa më shumë të jeni në këtë vibrim, më shumë do të tërheqni në realitetin tuaj. Pyet në vehten si është ndjenja të jam e shëndosh, të jam krejtësisht e shëndosh. Në qoftë se keni diagnozë, vizualizoni
si vjen mjeku dhe ju thot, ju jeni komplet të shëndosh. Edhe nëse s'keni diagnozë, bëni këtë vizualizim. Ndiheni, si kur i një ndjeku keni qenë të ri, vital, të fuqishëm. Si është ndjenja të jeni komplet të shëndosh. Nëse keni pasur probleme shëndetësore, para mendoni tani si lajmëroni atyre që i doni, se ju jeni komplet të shëndosh. Shikojeni fytyrën e tyre, lumturinë për shërimin tuaj. Tani, para mendoni si është të doni dhe t'ju duan. Para mendoni vetën në përqafim të partnerit. Para mendoni se si ju përqafon njeriu me të cilin do e kaloni jetën. Me në fund keni dashurinë, që keni ditur se është e mundur. Shikoje dhe thuaj, e kam ditë se ekziston. E kam ditë se do të gjej një ditë. Pra njeriut që mund të jem ajo që jam, ku mund të jap dashuri pa frikë dhe e fitoj prap. Si është ndjenja të duash? Si është ndjenja të zgjohesh në mëngjes pranë atij personi çdo ditë? Të bisedoni së bashku, të shikoni në sy dhe të ndëgjoni. Si është ndjenja t'i ndani gjitha me dikën që ju don ashtu siç ju jeni? Merni frymë thellë. Merni frymë thellë dhe kënaqeni me dashurinë që keni. Jeta juaj nga sot bëhet e hareshme. Jeta është e bukur.